Shikues nderuar, ju përshëndesim, rikthyer sërish në aktualitet, do ndalemi edhe ditën e sot me tashmë tek aktualiteti që po ndodh në lindjen e mesme, por në pjesën e dytë do ndalemi edhe tek zhvillimet e fundit midis Kosovës edhe Serbisë. Ndjekim një herë më pas rikthehemi. Sulmi i Izraelit ndaj objektivave ushtarake në Iran, natën mes të premtes dhe të shtunës, shkaktoi reagime të forta nga komuniteti ndërkombëtar. Liderët në Perëndim si dhe ata në botën arabe janë angazhuar në apelimin për të përshkallëzim të tensioneve. Sekretari përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres është shprehur thellësisht i alarmuar nga rritja e tensioneve në lindjen e mesme, pas sulmeve nga forcat mbrojtje të Izraelit. Të gjitha aktet e përshkallëzimit janë të dënueshme dhe duhet të ndalen, tha ai. Sulmi hakmarrës i Izraelit ndaj Iranit i konfirmuar nga IDF ndodhi në një kontekst të tensioneve rajonale serioze dhe të përshkallëzuar, theksoi Shërbimi Evropian i Veprimit të Jashtëm. Ndërsa një të drejtën e Izraelit për vetëmbrojtje, Bashkimi Evropian bën thirrje për përmbajtjen maksimale nga të gjitha palët për të shmangur një përshkallëzim të pakontrollueshëm që nuk është në interesin e askujt. BE-ja mbetet plotësisht e përkushtuar për të ulur tensionet dhe për të kontribuar në përshkallëzim për këtë qëllim. Ajo vazhdon të qëndrojë në kontakt të ngushtë me të gjithë aktorët. Përkatës, përfundon deklarata. Mirë kemi ndjekur insertin e sot për diskutuar mbi këto zhvillime dhe tjera kemi të ftuar zotin Kora Blakaj. Zoti Blakaj, faleminderit që më mua sot. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Blakaj, për ta nisur me insertin që sapo dëgjuam së bashku dhe pyetja ime është tashmë apo lëviz lindja e mesme drejt një lufte totale? Vështirë të mohohet dhe vështirë të pohohet kjo gjë. Të mohohet vështirë për shkak të gjithë këtyre ngjarjeve që po zhvillohen. Ndërkohë që vështirë të pohohet për shkak se ne nuk kemi pjesë ndo një tavoline ku mund të marrim ndo një informacion për ato që tashme janë vendosur ose do të vendosur në të ardhmen. Por, si që kemi thënë edhe me herët, ajo që duket është që Izraeli po i konvenon jashtëzakonisht një përshkallëzim i situatës në lidhjen e mesme, sepse me goditjen e Iranit, Izraeli synon do me thënë që të shfaqet në shekullin e ri një fuqi hegemoni në lindjen e mesme dhe ky është ai synimi i tyre do me thënë shumë strategjik që kanë momentalisht. A është zoti Blakaj normalizimi me Izraelin le të themi edhe zgjedhja për stabilitetin e rajonit? Mendoj që normalizimi me Izraelin tashmë është i pamundur. Është i pamundur për shkak të një numri jashtëzakonisht të madh të viktimave në anën palestinese, ndërkohë që është i pamundur, domethënë edhe për vetë politikën izraelite në qoftë se reformohet. Është ditur, domethënë në të gjitha konfliktet botërore është ditur se popujt me njëherë pas luftës nuk ka mundur televizion drejt një normalizimi ose drejt një, si ta themi, shtrirje dore ose e sidomos jo në këtë kohë, kur populli palestinez në fakt i është nënshtruar një politikë shtetërore izraelite, e cila ata i ka vendosur, si themi, në vetëm një zgjidhje, luftë deri në fund, ose do më thëmë vdekje. Për këtë arsye, do më thëmë, unë e shoh që në Palestinë, ose si themi në Gaza dhe në territorit ku janë të banuara me palestinezë, nuk mund të ketë, do më thënë, një politikë e cila afrohet ose shtrindorën me Izraelin, asë më tepër kur synimet e palestinezëve janë për themelimin e shtetit të tyre, ndërkohë që synimet izraelite dhe realitetit tashmë në terren dëshmojnë që atje edhe ato pak konturat të një shteti të mundshëm palestinez tashmë janë shëmbur. Mendoj që paqja ose negociatat me ta për paqja janë jashtëzakonisht të pamundura sidomos në këtë kohë. Zoti Blakaj, ndërkaish në konfliktet ndërlikuara, pra siç është edhe ai në Gaza, si mund të ndikojë edhe rritja e ndikimit kinez? Kina si intereson kjo luftë, do të thënë ka qenë një nga interesët e Kinës që të hapi ky front. Kinës, e cila po synon domethënë të konkurrojë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në shumë drejtime, sidomos në zhvillimin ekonomik,
dhe po lufton për të marrë tregje botërore, i ka interesuar jashtëzakonisht shumë që SBA-ja të jetë angazhuar në lufta ose në konflikte, siç është ky i lindjes mesme apo edhe ai i Ukrainës. Ndikimin e saj mund të bëjë drejt për drejt duke ndihmuar Iranin në një konflikt të mundshëm me Izraelin dhe Amerikën, ose duke i ndihmuar organizatën e Hamasit dhe Hezbollahut, por duke përdorur domethënë aleatin e tyre iranian. Në këtë kuptim e shoh që Kina ka synime, ka pretendon domethënë angazhohet që të jap ndihmën e saj për të ushtruar pastaj ndikimin e saj në rajon. Ndërkësh duke parë gjitha zhvillimet tashmë që po ndodhin dhe situata aktuale, zoti Blakaj, a mund të themi se rrezikohet edhe tregu global nga këto konflikte të fundit? Është interesante të bëhet një analizë për këtë çështje. Tregu global i naftës nuk ndikohet më nga lufta. Mund të ketë një nervozizëm në bursa dhe mund të ketë një nervozizëm përderisa, domethënë, të ndrohen pronarët e atyre e naftës realisht. Për shembull, e kemi parë në luftën e Irakut, e cila në fakt një nga synime strategjike të asaj lufte ka qenë ndërprerja e kontratave Irak-Rusi dhe kalimin atyre kontratave Irak-SBA. Domethënë është ndikuar në një afatshkurt, ka pas një ndikim afatshkurt në tregjet e naftës, por tregtarët janë, si themi, janë përshtatur me kontraktorë të ri. Mund të ndikoj, por jo në shkallën të cilën alarmohet në mediat, sepse ne nuk kemi parë krizë serioze të naftës që nga lufta e vitit e Jom Kipurit mes Izraelit, Egjiptit dhe Sirisë. Dhe nga ajo luftë, tregjet botërore kanë marrë mësimin si duhet të reagojnë në një rast të tillë. Luftra në vatra apo në adheun e burimeve të naftës zakonisht e ka këtë synim, dhe më thonë ndrimin e pronarëve, ndrimin e atyre të cilët e shfrytëzojnë. Në qovë se për një kohë të gjati ka shfrytëzuar Bashkimi Sovjetik dhe pastaj Rusia burimet e lindjes së mesme, atër synime strategjike të përëndimit kanë qenë që të ndërpritej kjo dhe të amarin, dhe më thonë, në shfrytëzim përëndimurët. Si do qovë, tregu botëror ka vazhduar që të furnizohet me naftë dhe mendoj që mund të shkaktoj vetëm një nervoz të përkohshme deri në përshtatjen e kontraktorëve të ri. E qartë, zoti Blaka, ju duke e parë dhe duke njohur tashmë shumë mirë situatën se çfarë po ndodh në lindjen e mesme, a mendoni se do të ketë një armëpushim të afërt në Gaza apo le të themi do të thellohen konfliktet? Kjo punë, armëpushimin e Gaza mbetet, si themi, në vendimarrjen e strategëve të luftës. Nuk varet nga palestinezët, sepse ata nuk kanë forcë, domethënë, që të ndikojnë në rezultatet e paqes, as në rezultatet e armëpushimit, po as nuk mund të negociojnë diçka shumë të favorshme për veten e tyre për shkak të pafuqisë ushtarake. Domethënë, unë e shoh këtë si është kryekëput në dorën e shtetit të Izraelit që të ndodhin kjo gjë. Mirë po, me sa kemi parë, domethënë izraelitët nuk janë fare të interesuar për një bashkëpunim, për një armëpushim në Gaza, sepse pretendimi i tyre është që në terren të shkatërrohet organizata Hamasit në tërësi. Ndërsa deri në këtë kohë po shihet që organizata Hamas nuk është përbërë, domethënë nuk është shkatruar, përveç se janë vrarë disa nga zyrtarët e lartë, sikur është Yahya Sinwar, që në fakt u shëndrua, domethënë në modelin e luftëtarit, sepse është në këtë kohë udhëheqësit nuk dalin vetë në luftë, nuk luftojnë vetë, domethënë. Dhe Yahya Sinwar demantoi, u bë një shembull i kundër, domethënë, me elitat botërore të kësaj kohe, që ai mori pjesë drejt për drejt në luftime, madje u vra edhe duke luftuar. Mendoj që armëpushimi është në dorën e Izraelit, më pak në dorën e palestinezëve. Dhe nuk pritet që të ndodhë në një kohë të shkurtë. Mirë, zotë Blaka, për të kaluar te Kosova, ndjekim një insert dhe më pas rikthehemi.
Thomas Hacker, deputeti gjerman nga radhët e liberalve, një erazi raportues për Ballkanin Perëndimor në Parlamentin e Gjermanisë, ka deklaruar se Berlini zyrtar është duke punuar për të siguruar shumicën e nevojshme për antarësimin e vendit të vogël në Këshillin e Evropës. Gjermania është një prej shteteve që më së shumti e mbështet Kosovën. Ishim ne që e shtym Kosovën për të aplikuar në Këshillin e Evropës, sepse ne mendojmë që Kosova e ka vendin aty. Fatkeqësisht, kur erdhi momenti për të votuar, ne patëm frikë se Kosova nuk e kishte shumicën, prandaj sugjeruam që aplikimi të shtyej për një kohë tjetër, deklaroi Hacker. Kosova ka aplikuar për antarësim në Këshillin e Evropës në vitin 2022, por ajo tani ndodhet në vend ndalim për shkak të dialogut me Serbinë. Gjermania, Franca dhe Italia e kanë kushtëzuar vendin e vogël të bëj hapa drejt themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, për të siguruar kështu mbështetjen e nevojshme në Komitetin e Ministrave. Berlini, Parisi dhe Roma kanë deklaruar se sapo të jetë ndërmarr hapi i parë drejt asociacionit komunave me shumicë serbe, kërkesa e Kosovës për t'u antarësuar në Këshillin e Evropës mund të vendoset në agjendën e Komitetit Ministrave, me një perspektivë të mjaftueshme për një shumicë prej 2/3 midis vendeve antare. Mirë, zotë Blaga, për të kuptuar më shumë, a është krijimi i asociacionit komunave me shumicë serbe pra kushti kryesor për të siguruar edhe mbështetjen e Kosovës në Këshillin e Evropës? Fatkeqësisht, krijimi i asociacionit komunave serbe është kushti kryesor, domethënë që është vënë në kundërshtim me Kosovës, por nuk është qëllimi kryesor dhe as nuk është qëllim në vetvete. Qëllimi kryesor i themelimit të asociacionit është shkëputja e veriut të Kosovës. Fatkeqësisht, do të thonë, shtetet të Bashkimit Evropian ju shkon më tepër për shtatin një politikë jo tepër armiqësore me Serbinë për shkak të interesave të Kosovës dhe na përdorin ose tentojnë të na përdorin në realitet si një monedhë këmbimi ashtu siç ka ndodhur, do të thonë, edhe në momentume tjera historike paraprake. Qëllimi kryesor, siç e thash, është shkëputja e veriut dhe si duket ka një lloj dakordance në të gjithë elitën e evropiane dhe kjo është sistemi sistematike. Në realitetin e ri gjeopolitik, domethënë shkëputja e veriut do t'i relakson të pak marrëdhëniet e perëndimit me Rusinë, domethënë. Por ky themelim i asociacionit mendoj që i është bën kusht Kosovës padrejtësisht nga Bashkimi Evropian. Është qartë. Zoti Blaga, ndërkaish në këtë proces, çfarë ndikimi ka pozicioni i Gjermanisë, Francës, por edhe Italisë, pra dhe si reflektohet ky presion të liderit të Kosovës? Roli i Gjermanisë dhe Francës është roli kryesor brenda bashkimit Evropian, ndërkohë që Italia paraqitet me një fuqi më të zbet brenda bashkimit Evropian, sa do që deri diku i sinkronizojnë, dhe më thanë, interesat. Por është një diçka shumë interesante, kur flasim për bashkimin Evropian, ka një antagonizm jashtë zakonisht të thellë politika e bashkimit Evropian kashi Kosovës. Në njërën anë ata e detyrojë Kosovën që të themeloj asociacionin në komunë serbe, i cili deshtem apo nuk deshtem ne, do të qojë në ndarjen territoriale të Kosovës dhe në këtë drejtim e rrezikon drejt për drejt pavarësinë e shtetit tonë. Ndërkohë që në anën tjetër i thotë Kosovës që ju duhet të angazhoheni për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Kjo është një antagonizëm jashtëzakonisht interesant dhe jashtëzakonisht i thellë që ne duhet të dimë si ta menaxhojmë. Eshtë zoti Blakaj, për shkak të mos marveshjeve që Kosova tashmë ka me Serbi, mund themi se mund të pengohet edhe përparimi i Kosovës në integrimin Europian? Sigurisht që mund të pengohet për shkak të mos marveshje me Serbin. Problemi kryesor që unë e shohë, të më thënë, është politika jonë, e cila fatkeqësisht ka pranuar që ne jemi në mos marveshje me Serbin. Ka qenë një kurth, do më thëndë, dhe një sajes ndarja e veriut nga këfori francez dhe nga politika e asaj kohë, ka qenë një kurth i cili po shihet që është lënë me kastilit që të përdorë tani, do më thëndë, për të sabotuar zhvillimin ose antarësimin e Kosovës, zhvillimin e branqën Kosovës për dhe antarësimin organizatat e huja. Në këtë kuptim, do më thëndë, unë e shë jashtëzakonisht problematike politike në shqiptare,
për t'ju kondervend, dhe më thënë kësaj matrice këti plan programi se temi të koordinuar ruso-europian. Sepse elita jonë me vanitetin e shuar, dhe më thënë me tentimet për t'u marrë me politika dhe si temi të interesat, më te për të interesat personale, sësa për politikës, sësa për politika të interesit kontar, do më thënë kanë bërë lëshime dhe janë futur në matrica të cilat Kosovën e dërgojnë, do më thënë, në vendimarje sigurisht të gabuar dhe në vendimarje që mund të kushtojë edhe brezave të tjerë. Elita jonë bashkë me stabilitetin e vazhdushëm të cilin e ka pas, me paaftësinë totale për të menaxhuar një situatë të tillë dhe në mungesë të njerëzve elitarë për të dhënë zgjidhje në kurtha të tilla, do më thënë Kosova realisht është kapur në një grask të tillë. Unë mendoj që në këtë kuptim nuk është edhe as fajtor as Bashkimi Evropian, as Serbia, as shtetet tjera, sepse secili tenton të realizojë synimet e veta, interesat e popujve të tyre, të shteteve të tyre, por unë e shoh, domethënë këtë defekt, këtë e shoh më tepër defekt të brendshëm. Defekt të brendshëm të Kosovës, por edhe mishto të Tiranë, të politikës të Tiranës zyrtare. E shafirë, Zoti Blaka, për ta mbyllur, sepse jemi në fund, çfarë hapash ndërkaish duhet të ndërmarë Brukseli për ndihmuar Kosovën pra në sigurimin e shumicës në Këshillin e Evropës? Po të arrinim të adresonim zërin e vërtet, në Parlamentin Evropian, ne parlamentarëve të Evropës do duhet t'i kërkonim njohjen, do më thonë votimin në blok, si të themi, të njohje së pavarësisë të Kosovës. Është antagonizm jashtëzakonisht i madh, mos njohja nga 5 shtetet të bashkimit Evropian, Spania, do më thonë që është një shtetë relativisht i fuqishëm brenda bashkimit Evropian, Greqia po ashtu me cilin kemi problemet e vazhdushme, dhe Slovakia, mendoj që kjo do duhet të shtrohej përpara antarësimit në Këshillin e Evropës, sepse për Kosovën është shumë më esenciale njohja nga pesha e cila nuk e ka njohur, sesa ndoshta edhe antarësimi në Këshillin e Evropës. Sidoqoftë, unë mendoj që Kosovës do t'i ngritet prapë flamuri i kuq, do më thënë, i kërkesës për themelimin e asociacionit, dhe kështu do të vazhdoj për aqë kohë sa politika jonë, do më thënë, pranën që të luaj në këtë tango, si temi, e cila nuk shkon karshi me interesin kombëtar. Do të ishte një befasi, ndoshta, si temi, edhe e këndshme, po të realizoj antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, por përvoja e këtyre viteve, do më thënë, me jep një pesimizm, si temi, ndoshta, të arsyshëm dhe ridikun që nuk do të kenë ndonjë rezultat pozitiv për Kosovën, sa do që të organizohet ose të angazhohet Berlini, sepse mos harrojmë aty kemi Francën, është Spania, është Greqia, janë një mori e shtetëve të cilat do të thonë mund ta kundërshtojnë dhe presë që ta kundërshtojnë përsëri, do të thonë. Është qartë, mirë, Zoti Blaka, kemi arritur në fund, ju falenderoj shumë për gjithë informacionin që ndatë sot me mua. Faleminderit, pastaj. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues, për momentin mbashkim sërish në aktualitetin e radhës.